Teknologjia e komunikimit është sofistikuar kaq shumë sa që është bërë si një jetë paralele ku i gjen të gjitha dështimet, sukseset dhe kjo sigurisht që ka ndikuar edhe tek tre artistët tanë të rinj të grupit më të ri Showbiz. Flamur, çka ba, mira? Çka ke bara një gja, punë të mira? A e ka prapë me Prishtinë, o sin? O jeta! Ajde më jeta Jere funit! se kemi marrë komente të pa E, pare. e, qa u ka bo nomi, nomi u ka bo në YouTube me kongën tonë e jeta. Nami është bërë, nami. Nomi, deri para 3 ditë që ishin 7 fjufsa. Se ka shkuar tash? Kanë shku 9, ue, nomi, tu, nomi, Lila! nomi, nomi, që ka bo, 9 e jeta. Lila! 9. Shive mo Lila qa komentesh, o Lila! O, qa komentesh e jeta. Ej, njoni thot, o katunari gangsta e ke lidh lopën? Qa o kjo kështu mo Lila? Ërë mirë, pritë se mos e merrni me inat. A, Thuj, e, nuk ka gjo se e kam lënë më hamloret. Shumë mirë. Jere, tjetra, jere, tjetra që nga për mua re bosi. Ha. Jere, unë për këtë isrën vdes, jam i vdekur fare, me e pak numrin e telefonit të pim nga një gotë vere, re bosi. E, shkruaj qi tash, tash i shkruaj. Jere. Erdha në Tiranë. Erdha Sova në Tiranë. soflaqen. Mësova picën. Mastaj soflaqen. Pastaj sallemin. Po soflaqen kur e mësoj më jeta. Qa thu më Lila? Tani ta pish dhe verti. U berti të pish verë. Ha, O qa shkruaj. thu A më lexoj Lila? çikë betima, lexoj çikë betima. Këtë lexoje. Ata, E di që unë s'di lexoj, për çfarë tallesh me mua ti? mirë. Lexoj çi çka ka shkruajt për betimin kë. Jo, jo, priti Ha. se që e ke koment tjetër këtu, Lila. Ha. Mos boni gaf të dili mos e në hapët zorë të barkut. Pa ne ka shkruajt kë? Si? Mirë, shkruaj çik ti. Hajde, hajde çik më shkruaj ke tritolsiti thuj. Ah, Jere, ke ta pa aty thuj, aty thuj. Se e them unë. Edhe shkruaj pastaj në fund fare, në qoftë se nuk e kupton, ta çoj me SMS. Haj bum. Ah, haj, bum. Ashtu. Jere, ja shkruaj ta re bosi. Ja shkruaj te bosi. Ky He, dakor, tjetri çka ka këtu tjetër? thot. Ky me flok të gjata, jere, timi e paska për tyre. Ky me Qa thot? flok të gjata kur e ka pjell nënja, zoti ka qenë duke luajtur tavëll. Jere, hajde Lila. jeta. I ka për kët. I sekondë tash. Shkruaj çik aty. Jere, bosi. Shikoj ti po e shkruan apo jo, se Po mos të ta gjen. shkruaj është. Shkruaj çik. Jere, Kur po të pillte neni aty, jere, kur po të pillte nënja ty, që e kishte bars me atë komshiun tim. që e kishte bars me atë komshiun, Nenja jote e kishte mendjet e mua. nënja jote e kishte mendjen te mua. Ja shkruaj ta re Tash i bosi. shkruaj edhe aty. Qelbanik. Qelbani. Jetë aty. Shkruaj prap. Hajde, hajde ke tritolsiti, hajde, hajde. Hajde, Veri, hajde. është shumë mirë. Jere, bosi. Veri, shkruaj. veri, veri, veri dhe pik, pika është haj bum. Jere, bosi tani ku Ashtu. kjo ka këto gjëra. re. Po jeta mos kena ne çik pak vjufsa ne mos do të me ble shumë vjufsa jeta. Blemre, Ti me blem 100 se- euro. Po. Me 100 euro bje 100.000 vjufsa. Po, pse ato na Lila. mungojnë paret Vjufsa, neve? re. Ha. Like. Ha. Ato na like. mungojnë paret e jeta. Sa thu më Lila ne kemi gjë, leko Lila. Lek sa të duash. Po. Ore, ta dash ja të 500 lekë që di unë çfarë? Se si ta dash 500 lekë, apo ma Për more. zotin e blita byrek. Qa thu më Po Lila. sa herë s'na të kam flishet thënë që fare. mos i shpenzojmë lekët me gjëra të shtrenjta. Ah. Ë? Shpenzoj çik më me kursim. E drejtë e jeta. Me Po të mos kursim. e. Jere, bosi, qa thot ky këtu ere? Qa thot? Na e keni ulur nivelin fare. Ja për na keni ul galdiçantin. Qa thot kjo më jeta? Po kështu Kjo thot ka më Lila. ngatru me jeta. E ka Kjo ka ngatruar. desh me ja çu keshit. Ç'mund kena niveli fjerzës ne? Niveli fjertës me nivelin tonë. Në tap topin Jere, tonë. i çmendja dhe unë sa e çmendur budallaqe fare. Hajde jam. tash. Po jeta, po ky më jeta thot Michael Jackson ofiqin. Po i ka vdekur. Na ka shkruajt ky neve? Jere, bosi, Po i ka ha vdekur. ti, ha, se këtë adresën e kam hapur unë, re, që të marrim sa më shumë like, o Lila, të thena fjalë të mira për veten tonë. Po mirë, shkruaj o Lila, se jemi pa pam. Shkruaj aty për veten tonë, ku ka si ne? Jere. Jemi ne që po shkruajmë. Ku ka? Si ne, jemi ne që po shkruajmë. E ne thuj Jere. prap, hajde, hajde më tritolsiti thuj, hajde, hajde. Hajde, hajde. E, edhe veri, edhe veri çik pik, haj bum. Ah. Veri pik, basta. haj bum. Jere, Ose bëja në anglisht, hello bum. hello, boom. Ashtu. Jere, Lila, që nga një koment tjetër i papar nga Nasi Gjymi. Bashkëtar jon! Na Nasi njofti, Gjymi. na njofti, na njofti. Nasi! Jere, O Nasi! Më dëgjo kështu ki mua. qa thumë? O, po dal, Falas! do të mi fol tuar, po dal, do të mi fol O tuar. Nasi, më qëra! Tia! Faleminderit shumë për te që më ke shkruar mua në internet. Jam Betimi! Qa thumë Lila se na fulliqet fare, o Lila. Jo, s'to të gjellë. O, jeta. Nuk s'punon kjo. O, shkruaj, vazhdo ma poshtë, jeta, ha. Komenti Nasi të në çuna, ja Allah! Jeni të papar, unë e mbaj tërë ditën të kënga juaj, ç'më në për juve. Jemi apo s'jemi Nisha, o Lila! Lila, Nisha. Ashtu. Jere! Tani, shkruaj çik Nasit se kesh bashkëfshatari jon. Thuj, hajde më Tritol City. po- Jo, jo. Ha, ha, jo, se kina tonin, ha. E, se e kemi timin këtë tonin. Ah. Shkruaj çik, Thanas. Je shumë i mirë. Ne për ju fazanët tanë këndojmë. Po jo fazan më Lila, fanca, thuhet fanca, o Lila! Jo, unë vërtet s'di të lexoj. Po për të folur, që ta di sa për informacion, unë jam shumë puz. Qa thumë Lila? Qa jeti o Lila? Jam shpuz. Jere na e trego njerë sa shpuz që je o Pra Lila. jeta, pra, si bukë. Dërgoj unë, zëri matës. Ah. Jere. Shpejta. Ah. Qa të qani ju paseri si qumshti si qeni pikë kuqi si... Mirë që s'më prishte e para. Qa të qani ju paseri si qumshti si qeni që më kuqi si qepur pas. Tërzak, tërzak, Raki raki da, tërzak, tërzak, taki raki da, taki da, dia da, taki raki da, Po, me jeta. Jere! I ka u tashi, tashi të shkosh, do iki çik. Ore, ç'është kjo çupa këtu në internet? Hiqini këto pislike. Jere, Tashi bosi do, tani, unë ha. tashi do iki çik se më ka bërë një ftesë për të Kush e kënduar jeta? këngë. Kush e? Mos bëni xheloza ju. Më ka bërë ftesë një këngëtare shumë e njohur, e huaj, madje do doja një duartrokitje se ajo është Kimete Kardashian. Qa thumë Lila?